politikës gash. Shumë diplomat. A do të bashkëpunojmë me subjektin politik këtij zotërisë këtu? Po, më konë që ky zotnia vendosë dhe kisha bashkëpunu. Se ke respekt për zotnin? Po kam natyrisht që kam respekt për zotin, pse mos me pas respekt për Kjo është një zotin. vlerë e jashtëzakonshme. Pse mos me pas respekt? Nuk është edhe Kam respekt. ta janë komponent politik, po s'ka nevojë mos me pas respekt. Më falë, zoti Gashi, a bën me u gëzu edhe ne apo jo? Ju du të më shashtris. A erdhë rryma? Ideja është që t'jemi sa ma shumë korrekt edhe fer. Që t'i bojmë, që t'i ndërtuarim faktet ashtu qysh janë, jo në bazë interpretimit opinioneve dhe mendimeve, qëndrimeve tona politike, edhe pse me gjithat kemi edhe drejt edhe të shtrëmojmë gjana. Por nuk është okej, edhe nuk ka mirë, sepse kur e ndërton një rrjet të këtill, për 912 ditë që i pas ka nimru, edhe kur ti mund qëndrim që unë e pik zona, e ti ju pas ke gëzu, e unë ju kom idhnu faktit, atër, s'po di qa me thonë, atër Kush pret tjetë kryeministër? Sa s'po di ata? Unë e pres të tjetë kryeministër Albin Kurti, që të kemi shumë shpejt qeveri Kurti 3, edhe të procesoj me krejt këto gjana që kanë me peng shkaku blokada. Okej, kur të përgjigje, pastaj Roma ndjes. Vetëm në një sekundë, sepse u fol pak më herët për Margatën, për bashkëdhetar tonë. U mendoj që nuk kemi bërë mirë dhe s'po bëjmë mirë. Kthete Margata, nise nga a do të jetë kryeministër Kurti dhe pastaj shkon te Margata. Dalë edhe aty, sepse kam dëshirë pak me rënë, sepse ishte tema pak më herët. Bashkëdhetarët tonë në zgjedhjet lokale votuan për LDK në përqindjen më të madhe. Por ata do të pa kështu. Vëllezërit tonë, familjet tona, ata janë na jena ata, dhe kështu nuk duhet na me provu tash po vinë ata me aeroplane, kështu mirë se vinë. Atër të presidenti Osmani, pse se pranoshi 28-shin, po 12-shin u koj. Javë koj ke më mojtë. Po dëgjëm bre, po jo nuk është problemi aty. Kjo është sinceritet mas more. Po blerim, nuk është bre ashtu, po nuk është qa që thjesht situata. Pse koka e